Personalisht mendoj se erdhi me shumë luftë, me shumë grindë dhe dua të përgëzoj futbolistët për angazhimin, për luftën. Kundështari e kemi ditë që duhet jetë një kocke e fortë, sepse teksuam që kanë sillë shumë futbolistë realisht, por dëshira, agresiviteti, lufta e futbolistëve e bën që në fund të është përblehen me fitore. Gjithashtu, për kërkesa maksimale e tifozëve, që dua t'i falenderoj, ishte jashtëzakonisht, nuk u ndalën në asnjë moment dhe motiv shtesë për futbolistët për të vazhduar dhe për ta fituar takimin. Nëse i kënaqur me 3 pikët, me çka nuk do ishe i kënaqur në këtë ndeshje? Realisht shkoj diçka mirë, nuk jam i kënaqur me dëmtimin e Ramadanit, më vjen keq që erdhi aq shpejt, por mendoj se pjesa tjetër pastaj është menaxhuar jashtë shumë mirë, sepse kishte një periudhë ku ishim me një futbollist më pak dhe ishim mjaft të disiplinuar, e menaxhuam shumë mirë dhe në momentin që barazuan, domethënë me futbollistët, me kundërshtarin, morëm iniciativën prapë për ta kërkuar fitoren dhe mendoj që me shumë meritë kemi marrë. Kur themi me çka si e kënaqur, kam fjalën do doje një gol më herët, sepse kështu u bë vërt... Në fund duket fitoria ëmbël, por thjesht duheshin shumë nerva. Realisht në pjesë të parë mendoj që kishim raste për të shënuar, shku me dashin, me qinarin, por thjesht mungoj vetëm finalizimi, por prapo kthehem tek lufta, sepse kampionati është i fortë, është i vështirë dhe në momentin që lufto kështu, pastaj do të shpërblesh.